Ndoshta do të quhet takimi i Elbasanit, mund të marrë edhe emra më thëmbues si mbledhja e markatës së peshkut nisur nga vendi. E sigurt është se kur të bëhet analiza më vonë, pasi PS të ketë kaluar në opozitë, me siguri do të ndalen gjatë te ky moment. Nga vendimi i djeshëm dhe nga mesazhi i dhënë, kuptohet qartë se kjo mazhorancë me sakt skota që qëndron në krye të grupimit që quhet Rilindje, ka pësuar një erozion të thellë e shkatërrues deri në themele. Fjalimi i Ramës ishte si një vajtim i pushtetit që iku, ku nuk ka më asgjë frymëzuese, dhe marifetet mes fond nga pas apo përzgjedhja e citimeve nga liderë të mëdhenj nga bota, jo vetëm që nuk bëjnë më përshtypje, por duken kaq artificiale dhe të lodhshme sa një njeri normal ndërhon me njëherë kanalin. Një mërzitje e madhe tek një kupol që nuk ka më kohezion, ku djajt kanë nxjerrë në krye e po shqyhen, ku autoriteti i prisit ka rënë dhe ku një grush besnikësh po kape me thojnë për të mbajtur privilegjet për të qëndruar në krye të një force të madhe politike, siç është në fakt Partia Socialiste. Nga ajo çfarë tha dhe nga vendimet që mori, Edi Rama nuk i ka çuar fjalë asnjë njeriu e qytetari që gjendet përtej sinorit të socialistëve. Dishepujt që shpalli se do të mbjellin farën e mandatit të tretë nëpër Shqipëri janë jo vetëm të konsumuar, por në pjesën më të madhe të diskredituar dhe me kuota fare të ulta në publik. Kur dikush kërkon të tretin mandat, me siguri ka një arsye të fortë, ka një ide të madhe, ka një plan për vendin që ta justifikojë këtë çalltiste kurioze. Të tilla Rama nuk ka, sepse e ka treguar të paktën gjatë gjithë mandatit të dytë se vuan nga kjo mungesë. Dhe as nuk përmendi dje asnjë syth mendimi a vizioni. Por u mjaftua se ai dëshiron sërish pushtetin, sepse qen kam i miri kryeministër që mund të ketë vendi. Narcist ka parë plot politika jonë në 3 dekada, po jo deri në këto nivele. Rama po tenton sërish të shfaqet sikur ka mbërritur dje në vend, teksa kjo mahi do të mund të ndodhë vetëm nëse një opium i madh bie mbi gjindjen dhe populli sa kaq kalon në amnezi selektive, e harron se shefi i Rilindjes është këtu mes nesh, në poste, detyra, pushtet e privilegje prej vitit të largët 1998. Po le t'i hedhim një sy ndjekësve që do të përcjellin fjalën e mirë të mandatit të tretë. Pas 8 viteve në pushtet, Edi Rama e ka rrodhur kaq shumë përfaqësimin, sa delsa me e gjetura, me e pranuara drejtuese politike në ekipin që ka sot, është Lindita Nikolla, një grua e respektuar, korrekte. Por sidoqoftë, në vitin 2021 bota pret më shumë, dhe e tha vetë Rama madje që do të merrte më pak vota, sepse prishmëritë janë të mëdha. Nëse është kështu, si ka mundësi që nxjerr si përfaqësues, si ekip, Gramoz Ruçin, plot 30 vite në politikë? Le të mos merremi se përse Ruçi vetë nuk heq dorë dhe nuk e kupton masën, se s'mundet dikush të vi vërdall në pushtete në krye të vendit për 3 dekada. Edhe një mendje geniale do të ishte mërzitur njerëzve, dhe sigurisht nuk do të kishte më për të dhënë. Te ky ndërgjegjësim mund të mos mbërrija aty asnjë ditë. Por ky, më i miri këtyre anëve, Rama, si nuk del në këtë konkluzion? Cilën pjesë të shoqërisë bën për vete duke paraqitur sërish si alternativë Gramoz Ruçin? Por rikthimi i Ilir Beqës, çfarë mesazhi është? Ka një konsensus politik se ai është i lidhur me abuzimin në mënyrë natyrale, se humbi mandatin për këtë arsye dhe firmosi qindra milionë euro e koncesioneve në shëndetësi, më famkeqet e aferave të Rilindjes. Me Spiropalin e Bushatin, cilin kumpt përçon Rama, apo atë të thjeshtin se kush bën ditirambet më të vështira në publik për të, qëndron në maj. Le të kujtojmë se Elisa e shpalli Skënderbe, ndërsa Ervin Bushati tha një ditë tani vonë se Rama e ka menaxhuar pandemin disa herë më mirë se Merkel e Conte. Po qytetarëve, çfarë u përcjell me këtë? Të tjerët dishepuj, si Tauland Balla për shembull, çdo i sjellin vallë Rilindje si vlerë, do të mjaftonte një vëzhgim i thjesht, amator, si irritimi që ngjall tek njerëzit, ku shfaqet portreti i tij në ekran për të kuptuar se sa ndjellës e ka drejtuesin e Elbasanit. Po Damianin e Vlorës, a nuk mjafton skandali 2 tenderave fantazëm, 10 milionë euro, apo përfshirja me djem problematik në zgjedhjet e Dibrës, për ta të quajtur si zgjedhje, për ta refuzuar me të rësej, dhe me e bukura, u kuptua qartë se Edi Rama nuk e largonte dot vazhjush dakon, me gjithë kostot që ka sjell, për shkak të lidhjeve që ka me të. E vetmja mënyrë ishte ta zëvendësonte ai vetë, po është e qartë një gjë. Kryeministri dje nuk ka tentuar fare të dërgojë një sinjal, një mesazh për shoqërinë, për shtresën gri, për të pavendosurit. Ai thjesht ka menaxhuar korrentet e brendshme, për ta mbajtur në kontroll partinë, për të shpëtuar nga shkërmoqja totale, pasi do t'i duhet nesër në opozitë.
Rama dhe Rilindja kanë hyrë në vërtik në fazën finale të vetë shkatrimit, dhe këtu nuk kam as logjik, as vizion, as ratio, po vetëm të shpëtojmë që mund të shpëtojmë.